Rikthehemi në ditar dhe do të flasim për një lajm që e gjithë bota e konsideron një lajm të mirë. Jemi ende në fazë studimi, është kryer në fakt edhe testi tek pacienti i parë i vaksinës me cilën shpresohet që të mposhten qelizat kancerogjene kundër apo më saktë vaksin kundër kancerit të mushkërisë. Megjithatë, për të mos dhënë më shumë detaje që ndoshta mund të edhe të shpërqendrohen, e diskutojmë me mjekën onkologe Kleida Mati, e cila na bashkohet sot. Në studio, mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Tani, në parim, lajmi i publikuar edhe në mediat ndërkombëtare, por ne do ta sqarojmë më në detaj, ishte jo më kimioterapi, por me vaksin kundër kancerit të mushkërisë. Tani duket lajmi i mirë. Është lajmi i mirë. Është padyshim lajmi i mirë. Çdo terapi e re, inovative që i shtohet listës opsioneve të trajtimit të pacientëve me kancer, absolutisht është një lajm shumë i mirë. Megjithatë, unë e shoh sepse duke qenë se është ky lajmi siç e tha dhe ju, në fakt ka bërë bujën në gjithë botën dhe duket sikur këto terapi të reja do të jenë ato që do ta zvendësojnë kimioterapinë. Por në fakt kimioterapia është një modalitet i rëndësishëm i trajtimit të kancerit që shpesh herë çon edhe në shërimin e kancerit. Kështu që për sa kohë është një opsion terapeutik i rëndësishëm dhe që funksionon, nuk ka për të zvendësuar lehtë. Do të thënë mund të jetë një kombinim i të dyjave, vaksina dhe kimioterapi. Në fakt është një kombinim i të dyjave, shpeshherë këto vaksina apo testohen tani në kombinim me kimioterapinë ose me imunoterapinë dhe jo në fakt të vetme. Pra ajo çka mendoj unë që do të ndodhi në të ardhmen e afërt është që këto opsione terapeutike do të shtohen listës së trajtimeve kundër kancerit, por pa zvendësuar opsione terapeutike që tashmë janë të provuara që janë efikase për pacientët me kancer. Flasim për vaksinën mRNA. Çfarë është kjo? Po, është RNA mesazhere në fakt e themi në shqip, që është një molekulë ndërmjet asaj kodimit të ADN-s që ne kemi dhe prodhimit të proteinave. Në fakt ajo që ndodh në këtë vaksinë është njësoj si vaksina e COVID-it, është shumë e ngjashme në mekanizmin e veprimit. Dhe në fakt edhe kompanitë që po prodhojnë janë të njëjta, ç'është e vërteta. Para se të prodhoi vaksina e Covidit, kishte shumë 10 vite ndoshta që punoi për krijimin e një vaksine kundër kancerit dhe në fakt ishin pikërisht ato vite studime që e bën të mundur edhe krijimin aq shpejt të një vaksine kundër Covidit, ç'është vërtet atë. Pastaj më mbrapa vazhduan kërkimet për prodhimin e kësaj vaksine kundër Covidit dhe në fakt kjo RNA është një RNA mesazhere sintetike, e prodhuar në laborator, e cila përmban disa antigjene të lidhura me tumorin dhe pasi injektohet këto antigjene për shkak të sintetizimit të këtyre brenda qelizave dendritike që janë qeliza në fakt të sistemit imunitar, prodhohen antigjenet dhe këto antigjene pastaj u prezantojnë limfocitëve T që janë disa qeliza të tjera të sistemit imunitar dhe pas edukimit të këtyre limfocitëve T ato kanë të bëjnë të mundur identifikimin e të gjitha qelizave që i mbartin këto antigjene. Dhe në këtë mënyrë janë këto limfocite të cilat identifikojnë këto qelizat që shprehin këto antigjene dhe shkojnë dhe i eliminojnë ato. Në fakt janë antigjene tumorale, pra antigjene të cilat shprehen vetëm në qelizat tumorale dhe në këtë mënyrë bëhet e mundur dhe eliminimi i këtyre qelizave, le të themi. Unë e përmendaj që në fillim që ne jemi në fazë studimore, megjithatë është një vaksinë e cila i është injektuar pacientit të parë. Është një vaksinë që nuk është injektuar vetëm të pacientit të parë, por janë shumë pacientë në fakt që e kanë marrë, nuk është ai edhe pse bëri bujë sepse ishte në fakt për kancerin e mushkërisë, që është një lloj tumori i vështirë për të trajtuar dhe ishte në Angli dhe sigurisht që mediat bën vetën për hapjen e këtij lajmi, por në fakt nuk është ky i vetmi pacient që ka marrë vaksinat me RNA mesazhere. Janë provuar këto dhe në melanom kemi në fakt edhe rezultatet e para të këtyre studimeve në trajtimin e melanomës që kanë qenë premtuese, do thoja, kështu që edhe pse ka bërë të bujën e madhe, në fakt ky nuk është i vetmi pacient i cili ka marrë, janë rreth 600 studime klinike që janë duke u aplikuar tashmë për testimin e këtyre vaksinave. Do të thënë nuk është një vaksinë vetëm kundër kancerit të mushkërisë. Jo, është një vaksinë që përdoret në fakt në lloje të ndryshme të tumoreve. Melanoma ka qenë ajo e para dhe ka qenë më e rëndësishme, por që ka edhe tumore të tjera solide, sepse është edhe më e shpeshta, më e përhapura. Jo, melanoma nuk është më e shpeshta dhe më e përhapur, por është ndër tumoret më imunogjene, pra në përgjithësi të gjitha terapitë që kanë lidhje me imunoterapinë ne i testojmë në fillim në melanom dhe melanoma është një terren le të themi përshtatshëm për të testuar këto lloj trajtimesh dhe ku efikasiteti është edhe më i dukshëm. Por nga ana tjetër kanceri i mushkërisë është një tumor me opsione të limituara trajtimi dhe sigurisht përbën një lajm të rëndësishëm nëse kemi opsione të reja terapeutike në këtë rast. Si funksionon, si procedohet me vaksinën? Në raport me si funksionon kimioterapia e cila kërkon
disa fazat e aplikimit të saj. Mekanizmi veprimeve të dyja është komplet i ndryshëm. Totalisht e kundërt. Ka lidhje fare me njëra tjetrën. Mm-hmm. Njëra është një medikament i zakonshëm që jep një toksicitet si në qelizat tumorale ashtu edhe në qelizat e shëndetshme. Në ndërkohë që siç e shpjegova pak më parë, vaksina shkon edhe prek vetëm qelizat të cilat shprehin disa antigjene specifike që në këtë rast është tumori. Pra toksiciteti supozohet të jetë më i ulët dhe veprimi të jetë më i targetuar, pra më efikas. Por njësoj si kimioterapia do të jetë e nevojshme që terapi të jepet në cikle, të jepet në dozat të caktuar dhe pikërisht këto studime të cilat janë duke u bërë tani, që janë kryesisht studime të fazës së parë dhe të fazës së dytë, janë ato që do të përcaktojnë se sa shpesh do të jepet, se si do të jetë doza, se kush do të jetë profili toksicitetit të këtyre vaksinave. Çfarë kanë treguar testet e para? Domethënë ka funksionuar njësoj vaksina nga njëri pacient tek tjetri pavarësisht llojit të tumorit? Atëherë, nuk është gjithmonë kështu dhe për këtë arsye janë duke u zhvilluar disa lloje të tjera vaksinash të personalizuara. Pra në përgjithësi këto vaksinat, kjo që u fol në Angli nuk ishte një vaksinë personalizuar, por ka dhe vaksina të personalizuara ku ne marrim një mosur të tumorit, analizojmë në nivel gjenetik atë dhe krijojmë një vaksinë që do të ishte specifike për një individ specifik me një tumor të caktuar. Dhe këto pastaj përdorin në antigjene, janë të tjera vaksina dhe në fakt është pikërisht për këto vaksina në të cilat është parë rezultat shumë i mirë në atë që unë thash pak më parë në trajtimin e melanomës. Mendohet që do të jetë një ajo që ne diskutuam që në nisje, një bashkëndrim edhe kimioterapisë dhe vaksinës, fillimisht kimioterapi dhe pastaj vaksina apo fillimisht vaksinë dhe pastaj kimioterapi. Do të jenë të dyja së bashku dhe në përgjithësi kështu janë duke u dhënë. Aktualisht studimet që po e testojnë janë duke i kombinuar këto si terapi, pra vaksinën me kimioterapinë ose vaksinën kryesisht është duke u kombinuar me terapi me imunoterapi. Kjo është ky është kombinimi më i shpesh që ne jemi duke parë në testimin e vaksinave. Por rrallë herë ti e gjen në trajtim si monoterapi, pra një terapi e vetme si vetëm me vaksinën të trajtohet tumori. E kuptoj, mund të kërkoj, për shembull, nëse luftimi një tumori mund të kërkoj deri në 6 seanca kimioterapi, mund të kërkoj edhe vaksina 6 doza apo kjo mbetet për të përcaktuar pastaj? Kjo do të përcaktohet sigurisht. Mund të jenë 6, mund të jenë 12, mund të jenë 3 vjet, domethënë këtë ne nuk e dim, edhe kjo do përcaktohet pikërisht nga këto faza së parë. Dhe që shërbej në fakt qëllimi i tyre është ky që të përcaktojmë se kush do të jetë doza. Kapja e sëmundjes, faza e hershme apo stadi avancuar sa ndikon? Atëherë faza e hershme, stadi i hershëm i sëmundjes gjithmonë është mirë. Okay. Supozohet që këto vaksina janë duke luftoj vetëm vaksina pa patur nevojë për kimioterapi apo gjithçka mbetet për të parë? Gjithçka mbetet për të parë nga rezultatet që ne do të shohim në këto studime. Padyshim që është më e thjeshtë të trajtojmë tumoret të cilat kapen në fazat e tyre të hershme. Dhe në përgjithësi ato janë tashmë duke u trajtuar ndoshta vetëm me imunoterapi dhe me terapi të targetuara dhe këtu ndoshta do të hyjë edhe vaksina për të rritur efikasitetin e këtyre terapive aktuale që kemi. Por në monoterapi dyshoj që mund të ketë edhe nga mënyra se si funksionon vaksina, nga kohëzgjatja e saj në organizmin tonë me shumë faktorë të tjerë, mendoj që ka për të qenë vështirë që kjo vaksinë të jetë në monoterapi vetëm nëse do të diskutonim ndoshta për një terapi mbajtëse, kur është bërë një dozë sulmi dhe pastaj më mbrapa e japim si një terapi e cila do të mbajë një efikasitet që është induktuar në fillim në doza më të larta. Sa zgjat faza e testimit përgjithësisht, se ti the pak më parë që janë ndeshur dekada të tëra. Shiko, që një medikament për të arritur tek kjo vaksinë, që një medikament të futet në treg, pra të komercializohet, ndryshe nga ç'i ndodhi me vaksinën e Covidit. Po, ajo ishte një rast i veçantë që asnjëherë nuk përjashtohet, sepse nëse ne arrim të shikojmë efikasitet shumë të lartë, mund t'i nënshtrohet vaksina, protokollet për shpejtuara të aprovimit. Megjithatë, në kushtet normale, një medikament që të futet në treg për të komercializohet të mund të përdoret nga pacientët për trajtim normal duhet të paktën 15 vite. Pra mesatarisht janë 15 vite. Unë mendoj që duke pasur parasysh edhe kohën për të në të cilën janë testuar këto medikamente, mendoj që mund të jetë një 5 vjeçar për të qenë shumë optimiste, 10 vjeçar për të qenë realiste që vaksina do të jetë në treg dhe që do kemi. Kur kanë nisur testimet që të bëjnë? Shikon, testimet kanë nisur që në vitet 90, por janë shumë lloje vaksinash që shpeshherë kanë dështuar në efikasitet, pastaj janë rikthyer me teknologji të më të përparuar dhe më të përmirësuar. Kështu që ka qenë në vitet 90 që po diskutohet kjo vaksina me ARN mesazhere, megjithatë këto vitet e fundit duket sikur teknologjia ka përparuar aq sa të mund të përdoret në fakt edhe në pacientët e parë. Do të pyesja nëse është e kushtueshme apo jo, megjithatë meqense jemi në fazë testimi, gjithçka është falas. Po lexoja përsëri në mediat ndërkombëtare
tjetë edhe vetë pak më parë që i është bërë shumë i honë, të pak të në testimeve të para, janë rreth 130 pacientë të cilët janë testuar, nuk e di sa e vërtet është apo jo, mes tyre ka ndonjë shqiptar? Unë nuk e di nëse ka ndonjë shqiptar, po nëse ka shqiptar që jetojnë në vendet bashkimit evropian, ku kjo vaksin është duke u testuar, është duke testuar në Angli, në Gjermani, në Spanjë, në Poloni, në Ungari, në shumë vendet bashkimit evropian. Tek ne, apo jemi ende herët për... Atëherë, ne nuk kemi fare studime klinike dhe kjo është për të ardhur keq. Shqipëria ka zero aktualisht studime klinike aktive për testimin e barnave dhe kjo është një mundësi e humbur jashtëzakonisht, domethënë një oportunitet i rëndësishëm i humbur për pacientët me kancer, sepse ata humbasin oportunitetin për të marrë përpara se ato të tregtohen në mënyrë të zakonshme barna inovative dhe teknologji inovative siç janë këto aktualisht të vaksinimit. Kështu që pacientët shqiptar në mungesë të këtyre studimeve klinike në Shqipëri do të duhet të presin kohën kur këto vaksina të mund të tregtohen dhe ç'është më keq është në momentin që ato do të tregtohen për shkak të kostove të larta që ato mbartin për gjatë gjithë fazave të studimeve klinike janë shumë të kushtueshme dhe sigurisht koha për cilën koha kur ne kemi mundësi aksesojmë këto barna është bon. Do të vazhdojmë të referohemi si vaksina mRNA? Vaksina me RNA mesazhere. Do të shohim nëse do të ketë një emër në të ardhmen apo jo. Zonja Mati, faleminderit shumë për kohën. Ishte kënaqësi dhe shpresoj të kemi dhënë sa do pak informacion për ata që na ndjekin në mënyrë që informacioni më pas të mund ta gjeni edhe më të detajuar. Ishte kënaqësi. Gjithashtu.